Mirë. Hale, Adrian. Ja, hale, dy valë qera. Po do. A mësh. Pis. Po shkel lokën. Ja ka nisë. Hen. Ty e mon primë më shumë. 2 minuta. Si që në qalit që ishte, ose anë e kalume, vëqë? Haide. E kësi? Për diving. Hajde. Se për lëviz ashtu kështu. Mirin. Shërë e piri. Me pip. Hajde se këtë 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 këtë. Kiko, alo, alës. Sa janë? Qërë të duket? Sa i kiqe të? Tri. Tri edhe në tri qërë, edhe katër. Edhe sa janë? Edhe katër dhe kiqe. Portokalli më shumë në gjithë. Portokolli? Ua, ku, ku, ka më lakë koma. A, ki shti leksan. Ku, ku. Bravo, që kjo është shumë e rastësishme ti rrugët. 4 ti? 4. Edhe 2 sene ki. A jeni sigurt që edhe 2 sene, se... Vlejt, për që ata i ka një. Po, a i ha? Për që ata i ka një. A, oke. Smon, ashtu me grapu, smon. Edhe një ki gjuje. Bëtë qa dur. Hajde, Odri. Edhe një minutë që lutë. Bravo! Një, dy, tri, katër, pes, gjasht. A i ka katër? Re që to, ishte në mrena. Ma mirë ta kështë tekmi. Ma mirë ta kështë tekmi portokalli. Eke portokalli ishte në lokënë. Kom shefu, ty i në rrana. O, e ardi. Eke portokalli ishte në lokënë. Dy pa hekmi. E, më shefi e dona është. Zoshme. Po, tha dy hekmi. Që e këtë dy lokënë, i ta dy portokalli. E, se lokëna pa shumë. 2, 4, 6, 3. Edona. E, hajtë në lehet një qëta topa. Kus o të hi? Edona. Ami, që... E, kus kam i mas je? Edona është më ena. Oke, e ka, e ka, e është një lokën? Oke, që është të do? E, e heke një portokalla? Po, një portokalla, një lokën, një... Ma mirë, se dy portokalla. Që? E, e, pithanë. Hajdi, në rex. Edona. Hajde. Edona. Edhe njënë. Jo, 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 pse? Që e të bo? A e më shifë një lakën edhe një portokall? E, në regullë është. Jo, një portokall. Po, po, një lakën një portokall janë jashtë loje. Dy, një frëtë dhe një perime janë jashtë. Hajde, Odre. Hajde, Odre. E, bë një kështu. Hajde, Edona. Që e, thash? Ku i keni lakën ato anë që? Kishke një portokall. Që? Kitë portokall e mu. Një portokall e ki. Kom, Edona. Edona. Shme një armena. Hajde, dhe.